Nga Ministria Arsimit u pat premtuar se do të ndërtohen 160 qerdhe në të gjithë Kosovën, si rrjedhoi qerdhe do duhej të ndërtohen edhe në Ferizaj. Aktualisht në Ferizaj janë 2 qerdhe, një publike dhe tjetra në bashkëpunim me Caritas, në të cilat rreth 450 fëmijë i ndjekin mësimet aty. Drejtori i Arsimit Afrim Labiani ka treguar se për shkak të numrit të madh të fëmijëve në Ferizaj ka nevojë të shtuar për ndërtim të qerdheve të reja. Kë sisoj pritet në Lëshkobare e Komo Glav të ketë qerdhe të reja. Në takimet e rregullta që kemi pasur ne me Ministrinë e Arsimit, janë diskutuar shpeshherë edhe çështja e ndërtimit të qerdheve të në për komunat e Kosovës, e kuptohet në këtë kuadër edhe komuna e Ferizajt. Në bazë të marrëveshjeve dhe në bazë të kërkesave që kemi përcjellur në Ministrinë e Arsimit, për momentin ne kemi tani një qerdhe e cila ka filluar të ndërtohet, në fakt ka filluar në vitin 2020 të ndërtohet, por që tani po vazhdojmë punimet, është fjala për qerdhen në rrugën Regje Bislimi, po kemi ashtu edhe një renovimin e shkollës në fshatin Babush, ku është duke bërë edhe për të adaptuar pastaj në qeve. Po ashtu, ne kemi edhe 2 qeve të ndërtuara, të cilat kanë qenë të ndërtuara ka herë në komunën e Ferizajt, është fjala për qeve në fshatin Greme dhe për qeve që është ofër spitalit të ri në ndërtim e Siper. Po besojmë se me lejimin e shtimin e numrit të punëtorve, gjithsesht edukatorëve dhe po edhe stafi tjetër të cilat duhet vije nga Ministria e Arsimit dhe nga Ministria e Financave, por edhe ministri tjera të linjës, ne po besojmë se do të funksionalizojmë edhe këto 2 qerdhe të cilat janë shumë të gatshme për të funksionuar, për të funksionalizuar, por edhe qerdhe të cilat janë ndërtim sipër, por edhe qerdhe të cilat janë duke u renovuar apo janë duke u bërë merremet nga Ministria e Arsimit. Po ashtu ne kemi përcjellë informacione edhe për fshatra, gjithsesi për regionet e fshatra nëse mund të themi kështu, duke pasur parasysh se kemi një shkollë në fshatin Lëshkobare, të cilin kemi kërkuar që ta adaptojmë në qeve për shkak të mungesës së nxënësve në këtë lokalitet. Po ashtu kemi pastaj kërkesa edhe për fshatin Komoglav, ku avatu do të insistojmë të kemi një qeve, gjithsesi fakt kemi kryer të gjitha procedurat dhe kemi përcjellur në Ministrinë e Arsimit, por qeve që planifikohet të ndërtohet përmes IPA-s, siç thonë ata, përmes fondeve të Bashkimit Evropian, por tashumë si do të jetë situata pastaj për të vazhduar edhe me qeve të tjera në lokalitete të tjera, ashtu edhe siç është nevoja dhe kërkesa e qytetarëve të komunës Ferizaj. Punimet në qerdhen tek rruga Recep Bislimi ka nisur pas ndërprerjes që erdhi si pasojë e pandemisë e më pas inflacionit. Kjo qerdhe pritet i përfshi mbi 200 fëmijë. Qerdhja e cila ka ngjitur punimet ka qenë qerdhja në rrugën Recep Bislimi, e cila për një kohë të gjatë është ndërprerën punimet për shkak të pandemisë, e cila një kohë përfshiu jo vetëm Kosovën, por pastaj edhe për shkak të inflacioneve të çmimeve të cilat ndodhen në kohën e fundit, por pas komunikimit me operatorin ekonomik, pas marrëveshjes që kemi arritur dhe kemi bërë në aspektin tre palesh apo në mund këto të tre institucionet në këtë rast, Drejtoria e Arsimit, pastaj Ministria e Arsimit dhe Operatori Ekonomik, kemi arritur që ata të fillojnë, në fakt operatori ka arritur që të fillojë punimet dhe janë duke vazhduar punimet me një intensitet jashtëzakonisht mirë dhe po besojmë se sipas dinamikës së cilën e ka paraqitur edhe vet Operatori Ekonomik, por edhe marrëveshja në shkuar do të jetë një çështje e cila do të përfundohet sa më shpejt që është mundur dhe një qerdhe jashtëzakonisht e madhe, sepse do të jetë një qerdhe publike dhe një qerdhe e cila sipas parametrave të cilat kemi dhe sipas projektit të cili është duke realizuar, do të përfshijë mbi 200 nxënës apo mbi 200 fëmijë, të cilët janë të pastaj do të mund të futen në atë qerdhe, do të kenë mundësinë që prindrit pastaj edhe të jenë akoma më të lirë për të vazhduar punët e tyre të përditshme që i kanë si familjar, si shoqëri në përgjithësi.